Opa. Jemi rikthyer për të shkuar tek miqtë tanë, të cilët jetojnë në Gjilan, të na flasin tamam se si jetohet në Gjilan dhe cilat janë gjërat që me padyshim duhen vizituar nëse njeriu zgjedh si destinacion të vetin atë. Është një djalë i cili ka mbaruar një bachelor të aktrimit te Akademia e Arteve në Prishtinë. Super para. Sa bukur që e pastaj ka një akademi. Bashkëvuajtës. Koleg do të preferoja unë ta quani, po ti e quan bashkëvuajtës, dakordina. Është aktor rezident tashmë në një teatr publik të qytetit të Gjilanit dhe nga ana tjetër antar krijues dhe koordinator në qendrën për art bashkohor. Oh. Okej. Okay, super. Varg e vi quhet qendra. Fantastike. Nga ana tjetër është autor i një libri me dy drama teatrore, thotë ai. Aktor që shkruaj, sa mirë. Po, i, edhe ka bërë në faktin e 2021 një dramë tjetër që quhet Drejtësi për Vesën. Tashmë është drejtori ekzekutiv i qendrës për art bashkohor Varg e vi, për të cilin po flisim pak përpara. Lidhet direkte nga Gjilani Avni Shkodra, përshëndetje dhe mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi për juve, mirëmëngjesi për krejt shqiptarët e Shqipnisë dhe jo vetëm që për ndjekin. Shfrytëzoj rastin me mëngjes me i ngushëllu gjitha familjet që fatkeqësisht i kanë humbur madhështrit e tyre prej pandemisë COVID-19, me shpresë që sa më shpejt të kalojnë pandeminë edhe t'i kthehemi në normalitetin. Edhe një herë përshëndetje për Gjilanin dhe faleminderit shumë për pjesën. Mirësia e gjithë jona. Mirë se erdhe. Ç'bëhet atë nga Gjilani? Ka filluar të bien temperatura? Do ftofni çiko apo? Është pak stoft, mirë po jemi njavën e fundit të zhevin dhe lokale, kështu që në këtë kuptimin tjetër pak në zëtë, edhe të djele i kemi zhevit lokale, nëse nuk shkot, palotash mundemi me i kry zhevit këtë të djele. A, janë zhevit lokale, praktikisht, da, për kryetarët e bashkisë, mos gaboj, të komunave? Po, për kryetarët e bashkive apo okay. komunave, për parlamentin lokal ose asamblejnë komunale. Dhe unë i kom dimu njënit prej kandidatëve për kryetarët komunës me hartu programin e kulturës. Kështë që shpresojmë që këtu ide tonat komunitetit artistik të mbështetën edhe të kemi ma shumë për kralin. Absolutisht, absolutisht. Dhe shpresojmë dhe ne dhe me që jemi në këtë temë të të pyesim pak më gjatë. Edhe për kulturën. Si është situata kulturore në Gjilan? Aktualisht keni një shfaqje aktive, me sa kam parë. Në Gjilan? Po, në Gjilan. Aktualisht i vetëm një shfaqje, po e kemi të publikum e të repertorin apo kalendarin e teatrit për muajin tetor. Kështu që në faqen e Facebook-ut në teatr, apo në web faqe dhe në Instagram, të qytetarët ose publiku, ose vizitorë prej vendeve, tjera mundën me fa kalendarin ose repertorin e tetor. Përgjithsi, në Gjilan kemi shumë artist dhe artistët të diplomume, të gjitha fushave, mirë po personalisht mendoj që kemi jo mjaftushëm organizimit kulturore dhe jo mjaftushëm organizim kulturor. Pra në duhet një organizim ose një reorganizim qoftë për komunës, qoftë për Ministrisë Kulturës ose dhe komunitetit që unë mendoj me avan Gjilanit një brend të artit, kulturës, ndoshta dhe sportit, me qenë se ne për luftës kemi qenë brend industrial, e tash mendoj që si qytet mundemi me u brendun këtë sferën e aktiviteteve artistike, kulturore, se jo edhe sportive, me që kemi edhe zërve lokal, Gjilani edhe Drita, ndërmarë dhe vajtë në rajon dështë. Pra ka nevoj për më shumë vëmendje, thotë Avniu, për më shumë organizim. Por jeta kulturore gjithsesi në vetvete është e gjallë apo jo? Sepse unë di që Gjilani ka dhe një festival teatrosh apo jo? Po, është flaka e janarit, e cila mbohet çdo vit, natyrisht muaj janar, dhe është e profilizuar, është festival i dramës shqipe, pra pjesëmarrës në konkurrencë që vetëm autor shfaqet me autor shqiptar. Edhe mendoj që edhe këtë festival duhet me organizu ma mirë ose me reorganizu kuptimin e bashkohor të organizimit, me qenë se si festival është shumë i mirë, sepse u kriju si rezistencë kombëtare në të gjitha llojet e arteve. Pra është festival multidisciplinar, ngërshen vetë teatrin, poezin, letërsin, muzikën, artin figurativ, edhe mundemi me thonë që nuk është vetëm festival, por është manifestim kulturor, e cili ndodhë përgjatë
gjithë muajit janar, edhe personalisht mendojnë që duhet me hyjnë në mbrellën e Ministrisë Kulturës, edhe më financu ma shumë edhe me organizu ma seriozisht. Besoj se si festival mbledh nga gjithë trevat e Shqipërisë dhe do ishte një periudhë fantastike anarin në Gjilan me një po për ta vizituar në këtë rast, po sepse një festival jep goxha gjallëri një vendi, por është si për mund të festosh më mirë se sa me kulturë? Ashtu, dhe është edhe për të përgëzuar pasaj nga ana tjetër gjë e cila nuk do të thoya që mungon, se ndoshta nuk e kam informacionin e plot, po për sa i përket paktën skenës teatrore, nuk ka festivale që të jenë vetëm të dramës shqipe, me përshtim të Metrofestit që zhvillohet në Metropol Teatr këtu në Tiranë, nuk di edhe një herë, nuk e kam të gjithë panoramën, mund të bëj gabim kur e them të, por kryesisht nuk ka ai sa çdo duaj të kishte, sepse drama jon shqiptare është diçka e cila për fat të keq nuk zhvillohet edhe aq, edhe shkrimi shqiptar nuk e merr vëmendjen e merituar, do të duhet që të merrte më shumë, kam përshtypjen unë, dhe kjo do të siguronte një lidhje edhe më të fortë me publikun, por shohim që Gjilani është aktiv në këtë aspekt, pra i do vlerat e veta dhe i ruan, edhe fakti që keni vënë një emër të tillë, pra flaka e janarit bazuar mbi një eventet më të forta të historisë së qytetit të Gjilanit. Dhe në këtë sens do të dija edhe për publikun, edhe nga ana tjetër jeta kulturore zhvillohet edhe shëndetshëm midis juve krijuesve dhe publikut. Pra ka arti. Gjilanasit e duan artin. Është vërtet, prej lirësh muj me thonë prej vitit 2016, prej kur u konsolidu trupa e re e teatrit tonë, nuk kemi ndër një shfaqe që mundemi me të nësut si dështim kuptimin e vizitës të audiencës. Teatri jonë dhe 300 veta në audiencë dhe rallë ndodhë që në salë në qenë prezent në 100 persona. Në do një gjdo herë është 100 persona e bita. Kisha pas që me përmendë dhe projektin e fundit që e kemi realizu me Vargjevin. Vargjevi është organizatë kulturore që kemi themelu në vitin 2018 me 7 artistë disiplinave të ndryshme. Tani unë jam atë direktor ekzekutiv. Edhe projektin e fundit ka qenë në emër drejtësi për vesën, një tekst të atrore shkrum prej meje, i përkrahur prej Ministrisë Kulturës dhe Teatrit të qytetit. Edhe e kemi dhënë 4 natë në rëndë, edhe kalun të i përmirë audiesë të të pëlqej shumë, po vetëm fatkecia e kësa është që kemi marrë ma pak bugjetës dhe që kemi kërku, edhe nuk patëm mundësi të kontraktu artistët të zonë për një periud, një vjeqare që me bajtë shfaqin në repertorë. Këto janë probleme që na shoqërojnë në gjithë shqiptarinë, të gjithë shoqërinë, të gjithë shqiptarinë jemi aty me të njëjtat probleme. Flasim edhe për Gjilanin si një qytet, ndoshta i vogël po me zemrën e madhe. Çfarë viziton njeriu kur vjen në Gjilan? Mendoj që duhet me vizitu kalon e Bogradës, është një kaloshik të tretë periudës bizantine. Mandej e kemi po ashtu kalan e Artanës, e cila nuk është në komunë tonë, për është të brakër, do me thonë gjusë më orë me vetu. është një kalan të pjirë, edhe është me ambient të madhë rëtus, do me thonë përveç kalas mundën me pa dhe ambjetë të tjetë rëtus vizitorë. Po ashtu mendoj që javlin me u vizitu edhe shpela e Gadimit, e cila prej qendrës shtetit nuk merë asë 20 minuta me vetur. Si quaj shpela? E Gadimës. Shpela e Gadimës, okej. Po, është në komunë Klipjanit, mirë po është të prapër me komunën. Mendoj që verës, gjatë periudhës verore, kur mërgata jonë është të jetë, është ma e gjallë, natyrisht, dhe në atë po kishtë qenë interesant të vizitohet Gjilanit. Është mirë me vizitu edhe kafeterin Papaku, kush vjen në Gjilan, për shkak të traditës që kjo kafeterie ka, e cila e tindët në qendër të qytetit, afër teatrit në Gjilanës. Kush do në me bo kalurim, e kemi një ranq në pëshatin për Lepnit, e ko emrin Vali ranq, atë në mundër me shku njerët edhe me kaluru. Dy liqeni kemi qëmë afër qytetit, është liqeni për Lepnitës edhe liqeni i divorcit, kush do në me bo të shkim. Po ashtu e kemi në
Sa bukur, sa bukur, sa bukur, knaqja. Pra kemi shpella, kemi kalorim, kemi peshkim, ke natyrë, ke jetë nate në verë kryesisht sikundër çdo qyteti i Shqipërisë. Si avni? Edhe shumë aktivitete artistike dorën ta. Absolutisht. Pra ato folëm që në fillim, kështu që absolutisht nuk e them në diskutim. Avni, ne do duhet të përshëndesim, do të urojmë shumë suksese dhe urojmë që edhe më shumë të përparoj pra jeta kulturore dhe organizimi i saj, megjithëse kuptuan problemet sipas teje të cilat ishin ato, kështu që qen ka çështje politike më shumë, vullneti i njerëzve është i predispozuar për ta çuar përpara dhe besojmë që do të shkojë atëherë. Ishte kënaqësi që të kishin të ftuar, do të përshëndesim dhe gjithë mirat. Faleminderit shumë, shëndet. Shumë mirë, mirë pafshim. Shkëputemi nga Avnia për të shkuar në pak e sfare muzikë, do të rikthehemi. Kjo shpella që ka e frikshme. Oho. Pa shumë e bukur. Është shumë e bukur. Shumë e frikshme. Shumë e frikshme. Je, po shikoj ca foto këtu dhe qen ka me ca stalaktite kështu. Je shumë e frikshme. Shumë e frikshme, nuk shkojon. Shkëputemi për këngën sa ti shoh dhe unë ato stalaktite. Po pra, ti shohim çka ne.